Yoga një ndër pasionet e tua, apo çfarë ishte yoga për ty? Yoga lindi si një eksperiment fillimisht, domethënë si diçka që unë nuk kisha asnjë lloj njohurie. Ka qenë në shkollë që unë kam bërë një gjë të parë në një workshop me një të huaj që ka ardhur në akademi. Dhe kur ti ndeshesh me diçka të re që nuk është se ke parë më përpara, je mësuar me një teknik tjetër, ti kupton që ka diçka që të ngacmon tek kjo lloj praktike ose tek kjo lloj filozofie. Dhe shumë prej nesh ndoshta e kanë të lindur këtë gjë. Mendoj që yoga, ata që merren me yoga e kanë brenda tyre pjesën e jogës, e kanë si filozofi ose si mënyrë jetese, vetëm që vjen një moment në jetë që ti e zbulon, sepse ti e ke kërkuar dhe trupi jot ose shpirti jot e ka kërkuar një gjë të tillë, dhe të thjesht ndeshesh dhe kupton që kjo që ka, ajo që ty të bën realisht të ndihesh shumë mirë dhe të jesh i lumtur me këtë lloj praktike. Po më flet si guru tani. Po tani kaluam tek pjesa e jogës. Por se kanë dalë dhe në mod këta gurut shumë këtë periudhë, kështu që do doja dalesha fillimisht të ndihmoj fakti që ishe balerin. Dhe yoga, duke qenë që ka një streçim muskujsh, ndoshta ti e njohe në mënyrë më të drejtë për drejtë, sepse një njeri i zakonshëm do duhet që të ushtrohet për të arritur të kuptojë se çfarë efektesh kanë lëvizjet e jogës, cobra, sun salutation, apo të gjitha këto. Ndërsa ti, si duket e pate të drejtë për drejtë kontaktin, sepse ishe tashmë profesionalisht gati, teknikisht gati. Pjesa fizike sigurisht që ishte më thjesht për mua të arrija pjesën fizike, pjesën e asanës, që është me ushtrimet e jogës. Sigurisht që baletit ndihmon sepse ti ke një shtrirje dhe teknikisht ke një shtrirje, por si përkushtim dhe si filozofi dhe si mënyrë jetese, le të themi, është tjetër gjë. Domethënë, yoga të mëson që ti të vlerësosh veten tënde në rast parë, sepse pjesa më e madhe jona nuk e vlerësojnë veten, domethënë nuk përkushtohen tek vetja e tyre, përkushtohen më shumë tek e ardhmja, tek njerëzit e tjerë, se çfarë mendojnë të tjerët për ty, ndikohen shumë nga njerëzit e tjerë. Yoga është ajo që të bën që ti të duash veten tënde. Në momentin që ne, dhe unë këto ja them të gjithëve kush na ndjek, i them, duhet të duani veten tuaj në rast parë. Qofse ju nuk doni veten tuaj, qofse ju nuk dashuroni veten tuaj, qofse nuk çoheni në mëngjes dhe thoni sa i bukur jam ose sa i lumtur jam, nuk keni për dashur askënd tjetër. Domethënë fillon nga vetja çdo gjë, dhe kur ti fillon dhe mendon kështu, domethënë mendon jo vetëm jogën si ushtrime fizike, e mendon jogën si një mënyrë jetese. Kur filloi të kuptosh që ishte mënyrë jetese? Se besoj që në fillim ka qenë thjesht teknikalitet, apo? Me eksperiencë normalisht, duke u praktikuar dhe duke u studiuar për këtë gjë, duke kuptuar dhe filozofinë, jo përveç se pjesës ushtrimeve, që pjesa ushtrimeve lidhet shumë dhe me filozofinë, sepse të ndihmon që ti të çlirosh gjithë këto tensionet e trupit, mendjes. Ushtrimet janë tilla, teknika ushtrime është e tillë që ty të ndihmon të arrish në këtë lloj gjendje. Pavarësisht se thua, ok, po bën disa ushtrime, por ato ushtrime të ndihmojnë që ti të arrish një gjendja jogës është gjendja pa mendime, gjendja që ti mos mendosh shumë. Duket sikur flet për meditimin tani. Domethënë, janë të lidhura shumë me njëra tjetrën. Janë të lidhura, pra yoga dhe meditimi janë të lidhura me njëra tjetrën, sigurisht. Domethënë, gjithë praktika e asanës jogë, pjesa fizike e jogës, të ndihmon që ti trupi jot të jetë i qetë, që ti të kalosh në gjendje meditimi. Domethënë që mos kesh ngërçe në trupin. Ti ke filluar tani të merresh dhe me meditimin përveç jogës? Do të thënë ti po e elaboron dhe po hyn. Po, unë gjithmonë kam medituar me veten time. Domethënë, pavarësisht se te klasat e mia nuk është se unë kam futur shumë pjesën e meditimit, se është shumë specifik dhe njerëzit në shpirt, domethënë tani njerëzit, populli, domethënë kultura shqiptare ka filluar ta kuptojë se çfarë është. Më përpara ka qenë shumë e vështirë, sepse njerëzit kanë qenë shumë skeptik ndaj jogës. Më thënë thonin, yoga, do rrim, qa ndodh, nuk kishin informacion. Po tani ka filluar të kenë informacion dhe normalisht e duan dhe pjesën e meditimit. Në natyrë, shikoj që ke dhe gjatë kohës edhe mbas pandemisë, ti gjithmonë ke bërë yoga në natyrë. Ishte një foto tjetër me një plan masiv i njerëzve që bëjnë yoga. Po. Në natyrë, yoga ka lindur për natyrën,
sepse natyra është aq e ekuilibruar, aq e balancuar, sa në momentin që ti arrin të jesh dhe vetë i balancuar, arrin të kuptosh dhe ta shijosh se sa e bukur është natyra. Domethënë, balanca që ti arrin të gjesh me veten tënde, me natyrën, arrin të kuptosh se çfarë do të thotë lumturi. Domethënë, neve na i kanë dhënë gjitha, më kupton, na kanë dhënë detin, na kanë dhënë pemët, na kanë dhënë natyrën aq të bukur, dhe gjithmonë përpiqemi që ta ndryshojmë. Sepse gjithmonë jemi në ndryshim, ndërkohë që nuk e shijojmë. Kupton, kjo është qëllimi, kur ti je aty dhe ke atë oksigjenin, ke atë jeshilen, ke atë blun lart të qiellit, ti je totalisht njësh me natyrën, je në paqe me veten tënde.